Për ata që të bojni e kum lëshu makinën, të bojni një qësim ta shosh. Këtu mas pare të kallzoj se AVR-ja nuk është e ndrum. AVR-ja nuk është e ndrum. Këto leptirat i konë nalt edhe motori normalisht nuk o të nxjerr normal, s'o të nxjerr normal. Çka është mirë, që ja vnova këtë rotën, ja vnova rotën me kitë, po të është kështu fantazia, më duhet edhe njerë shpejtësi edhe që kaq me pas, bo super. E mata shmishojmë në një lidha 56 volt, që edhe të kallzon këtu 56 volt atë që. Qa t'jep nuk jep ma shumë, do me thonë, i do shpejtësi edhe pak. Shpejtësien mujna me bo matanena, ama se komplet makina pakës shkon sikur shmajt në gjatë. E kum lidhun e poshtë me këto, a pëshef? Me këto janë të lidhë mirë. A pëshef? Ama me mujtë edhe këtu me javnu, për shembull edhe qa ti poshtë edhe nalt, atëherë mujna me ja rrit shpejtësinë, por ndryshe, s'guxojna me rrit diku se mund të me dalë për venit. Kjo makina të punu kështë fantazi super, nuk nijes shumë, nuk bon potere shumë, do me thonë mirë është puna. Shef, kjo të sjell mirë, e këtu normalisht të punu me dy bateria, kum nisë edhe me adapterin, 24 volt. Qash mas ja nisi adapterin 24 volt me punu, merë pistrujës dikun 0.8 amper, ama bateriat ja kum nxjerr. Do me thënë veç pistrujës merë, sa merë 1 amper, start nuk merë shumë, shumë pak, do me thonë, shumë mirë është. Nuk harxhon shumë. E për me bo shpejtësi ma shumë, tash nuk është puna me javnu rotë ma të madhe këtu. Po duhet me javnu këtu me ja ndru. Me ja ndru këtu poshtë. Me vnu ato qatë ka ishin, apo që qatë ka ishin. Me vnu poshtë këtu. E atë s'kina me po a mund, ama s'besoj se shpejtësia e madhe shumë mund mu bo copa mu bo makina. Pa mus me lidh nalt o kjerata, krete kemi vario, veç me lidh. Ne mora me javnu shtrafa nalt tipla, ama pa tjetër. Të këshqash, nuk peshes mush me po që ka pak shkon shmat gja, shmat gja, dek, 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 dek. Lun ka pak, me që ki shpejtësi. E tash, a shkova, aj kalo që A që po vjen mirë, ajde. E qash në kjerata, ajde, ajde nimi ma vonë, ajde.